Të na zakonisht janë ma të orientum ka kama, po edhe për ata, ti sado që ushtron teknikën me kam, të vyn forca me kam. Edhe a kupton, nuk është veç ajo, janë muskujt, ato core muscle që i thonë, se tash mm -hmm. ndoshta s'pe di sakt shprehjen në shqip, po janë këto muskujt e, e abdomenit, don pjesës poshtme, e, pjesa e fundit të shpinës, e, thjesht janë muskuj që pavarësisht e, sa mundohesh me teknika, dohet një pjesë e damës që është fitness, që është i patjetërsueshëm për garues kulminant. Domethonë ajo nuk nuk si si koma djathtë dhe e majtë ose dora djathtë nuk shkojnë pa njëra tjetrën, s'ki po. çare. Se sa do me kon i talentum ose i mirë në teknik, kur nuk je i shpejt mjaftueshëm ose kur nuk je i fort mjaftueshëm, se këto tash po është edhe vigjilent do të më kon edhe gjithsesi, po. gjithsesi, ato fitnessi e ka, don për çfarë po them, është i patjetërsueshëm kuptimin se Sa do ti me kon teknikisht i mirë ose i aftë në luftë se dikush e ka sensin e luftës, na i thomë qashtu sens të luftës mm -hmm. se e kap më shumë. Mm -hmm. E kap për shembull perceptimin e hapësirës shumë më të mirë.